I fturi në emisionin tonë të sotëm është një emër I njohur, jo vetëm në qytetin e lindjes në Kavaj, jo vetëm në Tiranë, në Shkodër, në Gjirokastër, por dhe jashtë kufive. Ai është radiokronisti me zërin original. Njëkohësisht është një staticien nga më të mirët që ka kombi. Fatmir Efica, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë që u gjetëm. Dhe portreti jot ka një ndryshim pikërisht te flokët, siç ndodh shumë vetave. Njeriu lind me flok dhe largohet nga kjo jetë kur e ka ditën e shënuar pa flok. Ju keni pasur flok? Kam patur shumë flok dhe ndjehemi keqardhur në fakt, por ndjehem edhe mirë për arsye se po t'isha unë I vetmi që s'do të kisha flok, do të e vuaja pak. Po kur mosha ime e justifikon plotësisht, do të thoja, performancën e kokës dhe të fytyrës pa flok. Nuk e kam mendjen e fjetur në këtë pikë, jam si shumë nga moshatarët e mi të këtij brezi me cilin kam miqësi shoqëri shumë. Ky është një element I fizikut të çdo njeriu, por ajo që nuk ndryshon janë sytë dhe truri. Truri si I vogël vetëm zgjerohet dhe kur ikën nga kjo botë mbetet truri I një njeriu. Ky është portreti yt sot. Në fakt është një foto gati edhe 10 viteve më parë, por sidoqoftë është pjesë e një angazhimi profesional dhe, si që duket edhe nga foto, përqëndrimi është në maksimumet e veta, sepse ka qenë një ndeshje e niveli jo ndoshta shumë serios, por sido që tjetë, për mua, pak rëndësi kishte kjo natyre ndeshjeve. Unë I kam çmuar si ndeshjet e kategorive të ulta të dytë apo të tretë, me ata të superligës apo ndeshjet nërkontare, thuese një vojë. Kjo është fotografia ideale e radiokronistit. Është një dhuratë e bukur bërë nga fotografi Dervish Kondi, një mik I imi me cilin kemi punuar sigurisht bashkë në emisionet sportive dhe unë e çmoj sepse për hirë së vërtetës nuk jam treguar shumë I kujdesshëm me fotot e profesionit tim, por miku jonë Zoti Kondi më ka fokusuar në një ndeshje që ka qenë në Shqipëri, Bulgari, në Tiranë dhe ka barazuar një me një Shqipëria ku në fillim shënuan Bulgarët dhe ndeshjen e barazoi kavajës I im Altin Rakli. Filluan statistikat, po do I përdorim pak më vonë. Sa për fillim, pse u bëre radiokronist dhe nuk u bëre për shembull aktor, politikan, matematicien? Unë kam jetuar një lagje që thuaj se 50% e futbolistëve në Kavaj kanë dalë nga lagja zgura, një lagje totalisht e dhënë mas futbolit. Fati e ka dashur që unë edhe shtëpin e vjetër që kam patur, e kisha shumë afër me fushën e vjetër sportive të Kavajës, që për mua ka qenë dhe mbetet dhe për gjithë kavajësit e tjerë të futbolit, monumenti I gjallë I historisë së vërtet të futbolit Kavajës është sot quhet aneksi stërvitor, dikur është quajtur fusha e vjetër e futbolit në Kavaj. Unë kam patur fatin, harxhoja shumë kohë në atë fushë, kuptohet pas kohës shkollës, zbavitjen, lojën, gjithçka I bëja aty, por në Kavaj ka qenë shumë I zhvilluar futbolli I rrugës dhe në të vërtet fillimet e mia janë komentet originale, shumë originale, do t'i quaja, të kampionatit të pionerve, që më vonë u zëvendësuan bashkë me rritjen time, me komentet në kampionatin lokal të ndërmarjeve të qytetit, që krijoni një entuziazm të papar për arsyen, sepse ne në fakt I regjistronim në ndeshjet që bëheshin tek fusha e vjetër e Besës, dhe në dark, në një nga lokalet në qendër të qytetit, vendosnim kasetën dhe në dy anët e bulevardit, të vetmit bulevard kryesor që ka Kavaja, me dy bokse të fuqishëm, si në aksin veri jug që shtrihet Shtetitoria, të gjithë qyteti informohi për situatën se çfarë kishte ndodhur në këtë kampionat të ndërmarrjeve që ka pamjen thuajse siç luhet sot kategoria e dytë. Fillojmë rrëfimin me familjen, që është boshti kryesor I çdo njeriu. Kjo është nëna. Sa mallë, sa kujtime për këtë nënë. Timen, aq e dashur dhe duhet të them që unë kam patur fatin që nënën ta kem në mënyrë të dyfisht, edhe nënë edhe baba, sepse babaj më ka lënë për shkak të një smundje të rëndë, babaj më ka lënë në një moshë shumë të vogël, thuajse pa mbushur 3 vjeç,
dhe duhet them që Zoti e desh që kësaj nëne, sigurisht edhe motrave të mia, u dha aq shumë fuqi, aq shumë zemër, aq shumë kurajo të na rrisnin siç e pohon te ime nën, me djersën e ballit, me shumë sakrifica, me një punë të pashembull dhe nëna ime jo pse ishte u ndodh në të tillë situata që natyrisht për kohën si dëshironte kush, por duhet thënë që ka patur një shëndet fantastik, madje edhe kur si në lagjen e vjetër, ashtu edhe në lagjen ku jemi sot, të gjithë gratë e lagje, e lagjes tonë, i thonin nuse për shëndetin fantastik që ka patur, një shëndet i derdhur, brillant, me një fuqi të paparë. Madje, po të rregoj një sekret ndoshta që vetëm i me shoqja e di, që kur jam fejuar me për fat i me shoqja ka dhe emrin dashuri, me dashuri, edhe pse u fejova pa dashuri, u fejova me shkes, por gjëja e parë që i kam thënë ka qenë një lloj amaneti. Dashi, unë kam një nën e cila duhet mbajtur, duhet të respektuar aq fort, duhet i bëjmë hizmet aq shumë që kjo nën ta ketë sa më të largën ditën që do të shtrihet në dyshek, sepse po u shtri dhe po i filluan shenjat e ndonjë sëmundje, ajo nuk do të ketë mundësi të qohet më për arsye se të gjitha lodhjet e jetës do t'i dalin dhe do t'i përshkallëzohen, do t'i mblidhen dhe në fakt doli vërtet kështu. Por kam edhe një merit tjetër që ti me shoqe nga ky moment që ndodhi kjo, ajo nuk e pa më punën, vetëse është marrë vetëm me përkujdesjen, me hyzmetin absolutisht të një nivelit të papar që i ka bërë ti me nane. Në familje je djali vetëm? Jo, në familje unë jam djali i dytë, ne jemi 4 motra dhe 2 vëllezër, unë jam i fundit i familjes dhe i fundit edhe nga djemtë. Por kurioziteti është jashtëzakonshëm në këtë pikë. Mbi emri Efica, nga aja në fund, duket femëror, sepse për hir të së vërtetës, fisi im është trashëguar me majorancë femërore. Por kurioziteti për përbën fakti që vërtet duket unikal, fëmia, djali i parë në familjen Efica, ka ardhë në jetë mas 19 vajzave dhe fëmia i 20 ka qenë djalë që automatikisht mori dhe emrin e gjyshit tonë Mustafa dhe më njëherë pas kësaj nisën të shtohen djemët e fisit Efica dhe ndoshta është dhe koincidencë e bukur, jemi majorancë mashkullore me 4 djemë ku mund tjetë edhe kështu si që unë po e përshkruaj, Fatmir Efica ka 2 djemë, vllai im i madhi Bekiri ka 2 djemë dhe ndoshta këtë majorancë mashkullore e përbëjnë ndoshta Bekiri dhe Fatmiri që kanë 2 djemët e tyre, tashmë edhe një moshë do të thoja burrash, si që i themi, të rritur bashkë dhe që vërtet e plëcojnë kuadrin që majoranca mashkullore dominon tashim bjatë të femërore. Efica është fis autokton Kavajas apo i ardhur? Eficat kanë ardhur në Kavaj në vitin 1875 dhe bëhet fjalë është fis boshnjak i ardhur nga Mostari dhe Sarajeva me një ngjarje sigurisht të pakëndshme për kohën kur erdhën sepse emigruan për shkak të një kolere siç e floma, siç e thot populli që ra në Mostar dhe familja Efica e Mostarit u shpërngul drejt Turqis, por ania me cilin ulltoj në afërsit Durrësit është prishur dhe në bordin e kësaj anije ishin dhe Eficat e mi të cilët zbritën dhe u sistemuan. Unë mbaj mend që daja i babas tim Osmanit, Bekiri, si që ka emrin vllaim, që ka trashëguar drejt për drejt i emrin e dajës, a i është njeriu që e sistemoj dhe e reguloj familjen Efica në Kavaj. Janë familja e miqve të mi nga Vora, që jetojnë në Porto Gruaro dhe Taulanti që duket në atë foto, është rritur në familjen time me shkollën me medresen, sepse ishin të dhënë shumë mas fesë muslimane. Kafen e pi vetëm apo? Ja, është kafja më e bukur e jetës tonë me tim vëlla. Unë kam vetëm një vëlla dhe në kushtet si që thash, unë e respektoj më shumë se vëlla, sepse duke qenë dhe 4 vite më i madhë nga unë, Bekiri për mua është baba, por edhe vëlla. Sepse ishte djali mbas 19 vajzash, por dhe është vëllai më i madhi yti se baba yt të latë ju vetëm 5 vjeç. Kjo pa diskutim, por duhet të them një gjë që vërtet është shembullore në tek vëllai im.
ka qenë një nxënës jashtëzakonisht I shkëlqyer, madje në kohën e tij gjimnazit, I kanë vënë një epitet shembullor për kohën, e kanë quajtur shkencëtar që në kohën e gjimnazit. Dhe profesorët e tij, por vetëm pati një defekt të madh. Meqenëse se ishte shumë I lastuar për shkak se vinte mas asaj generate femrash njëra pas tjetërs në fishin ton, lastohej shumë nga motrat e mia dhe nga vajzat e xhaxhait tim, dhe për hir të vërtetës, mbeti do të thoja pa kryer shkollën e lartë, edhe pse zotësia dhe aftësitë e tij kanë qenë brillante. Pa mbër teori, that që një vajzë pikërisht kishte emrin dashuri, dhe ti u lidhe me shkesi. Këtu jam vllaj me kunatën time Mimozën, që edhe ajo është një mimozë më vete për shpirtmasinë që tregon, dhe foto është e bashkëngjitur unë edhe dashuria, duke simbolizuar, do të thoja, dashurinë e gjitha dashurive të mia. Ajo është një vajzë me një familje të gjerë, siç është familja ime, janë ka tre motra dhe tre vëllezër, sikur se jemi edhe ne 6 fëmijë, 4 motra dhe 2 vëllezër. Në numrin e personave të familjes jemi të njëjtë. Dashuria për fatin e mirë I ka patur prindit deri vonë gjallë, babam, sepse nana jeton tek djemt, tek vëllezërit e nusës time në Bergamo të Italisë. Dhe duhet thënë që është një familje me origjinë nga Dibra ose nga Peshkopia e Poshtme që më shumë afron me Librazhin se sa me Dibrën, por janë njerëz me veti dhe tipare fantastike njerëzore, të thjesht, punëtor, të dashur, ruajnë, do të thoja, tiparet më të mira të jetës, dashurinë dhe respektin njerëzor. Dhe për mua kjo ka qenë ndoshta fati më I madh në jetë që bashkëshorten time e kam një grua, ndoshta pa bërë shumë reklam, një bashkullëtare në jetë të tillë që kemi ndarë të gjitha të mirat dhe të gjitha gjërat që na bashkojnë në jetën tonë duke u treguar po kaq të kujdesshëm në rritjen e fëmijëve tanë. Sa vjet mbush 20 vjet nga martesa? Ne mbushim 27 vjet, mbushim në 26 korrik 2019. Dikush ka thënë, gati çarek shekulli martesë, nuk jam zënë asnjëherë. Kjo u quajt rrena më e madhe e vitit. Ju? Jo, unë nuk e konsideroj të tillë, dhe s'do ta quaj të tillë sepse thash tek familja ime sundon virtyti. Është një moment kur kemi qenë duke vallëzuar në një gzim familjar dhe të tilla sigurisht urojmë të kemi sa më shumë. Dhe ndryshe nga babajut, nga fisi Efica, ju lindët? Unë kam dy djemë. Indritin dhe djalin e vogël Andin që ka marrë shumë nga pasioni im për angazhimet në sport. Këtu është fotografia me Indritin në librin e parë që unë kam botuar Besa një histori në vitin 95, kur Indriti ka qenë 3 vjeç dhe si që shikoni, unë e kam bajtur në krah me atë përkëdhelin prindërore, sepse a I ndoshta kur e sheh tani atë libër të shumë viteve më parë, në një farë mënyre sheh dhe fëmirin e ti. Ku është sot Indriti? Indriti ka mbaruar shkollën e lartë në Universitetin Bujqësor të Kambës në degën Inxhinieri Mjedis, ndërsa masterin e ka kryer në Universitetin Mesdhetar të Tiranës në degën në Administrim Biznes. Për momentin, fakt se tani ka mbaruar, është akoma I pasistemuar në zanatin e ti, por shpresojmë që ky investim I bërë ti vlej dhe të jetë I rëndësishëm për jetën e ti. Këtu janë, unë kam punuar shumë vite mësus dhe në një eskursion me shkollën time të Luzit të vogël, I kam patur të dy fëmijët me vete dhe kjo është një foto e bërë në Kalan e Kryes. Në një ambient të bukur, si që shikoni ka qenë një behar I mrekullueshëm dhe fotoja me ngjyrat, me pamjen e vetë të mrekullueshme, fletë më bukur dhe fëmijët sigurisht me moshën që kanë patur në atë kohë, Andi duhet të ketë qenë rreth 5 vjeç dhe Indriti duhet të ketë qenë 9 vjeç. Tregon shumë kjo foto dhe më ngjall shumë nga kujtimet e rritjes fëmijëve të mi, të cilët sot vërtet janë bërë burra. Dhe duke qenë në Kalan e Krujës, ku Skënderbeu ka fituar gjithnjë kundër turqëve, këtu ka një moment me shpata. Kush fitoi?
I ndritja pa andi? Ata janë zënë me shpata, por gjyqtari që ishte në këtë rast babai nuk I latë të kishte fitues. Ndeshja doli me barazim. Edhe Fatmir Efica ha amikun? Ndoshta mund të mos jetë shumë e gjetur si pyetje ose si fjali, por ajo që unë në të vërtet kam merit në këtë jetë, unë e çmoj shumë miqësinë e vërtet, e çmoj shumë miqët dhe jam njëri që përtej se di të çmoj në maksimum mirënjohjen, me të tillë I trajtoj dhe miqtë e mi. Nga kruja me andi në luz. Kjo është kupa Gjavida Iu. E një personazhi që ka lindur në Luz dhe siç duket dhe nga tavolina janë gjithë ato që u shpërndan atë ditë, kupat, topat, shallat dhe simbolet e tjera që Gjavi Dajiu së bashku me familjen e tij me Përparim Dajiun, ish lojtari famshëm I Kontares, I Partizanit I Besës, I kanë merituar dhe komuna atë ditë më një herë pas kësaj finale I akordoi dhe titullin qytetar nderi Gjavi Dajiut, madje dhe qendra e kulturës e ish komunës, ka marrë emrin e Gjavi Dajiut dhe mua, sinqerisht, më vjen mirë për këta. Kur sot Andi? Andi sot është në Shqipëri se po mbyllë një kurs special të gjuhës Gjermane, për shkak se para se të u regjistronte në këtë kurs, ka shkuar për një vizit në Gjermani, por kjo vizit nuk I ka shërbyer thjesht si vizit, por I ka shërbyer si një tërkitje shansesh për jetën e ti. Dhe shpresoj që më në fund një shans I mirë ta ketë djali, sepse përveç se ka komunikuar me njerëz të sportit në klubin MSV Pampov në zonën e Zhverinit në Rostok, ata I kanë garantuar që menjëherë sa po të hecë përpara në drejtim të fitimit të gjuhës Gjermane, duhet paraqitet në klub për të fituar ndoshta riskun e jetës. Dhe shpresoj të ndodhi kështu. Më rrëfe pak për shkollimin tënd, nga shkolla fillore deri sot. Shkollimi im është me gjithë hapat e natyrshëm që ka patur shkolla nënvjeçare, që e kam ndarë në dy pjesë, në shkollën fillore në lagjen e vjetër, ku kam qenë në Zguraj, ku kam lindur dhe jam rritur, deri në moshën 11 vjeç, dhe pastaj arsimin 8 vjeçar, si që ka qenë, jo nënvjeçar, si që është sot, e kam byllur një shkollë pranë lagjes ku jam, rrugicës ku jam, shkolla Fiqiri Kurti. Unë kam patur fatin që jam I pari në brezin e hapjes shkollës sportive dhe kam qenë I pari futbolisti klasës partë sportive të hapur në Kavaj dhe për hirtë zvërtetës e kam luajtur së mu si majtë, kur unë luaja poshtë me, sidomos në ditët që kishim ndeshje, të gjithë nxënësit, linin mësimin, djemë të kuptohet, dhe drejtori I shkollës një emër I madh I futbollit I Suf Dobjani, që ka qenë për shumë vite shef klubi dhe vëzhgues delegat në Federatën Shqiptare të Futbollit, kur shkonte në përklasa, ku janë djemët? Kanë dalë poshtë I thoshin mësueset se po shohin Gjajiçin. Më krahasonin gjithmonë me ish sulmuesin e shquar Jugoslav, Dragan Gjajiç, sepse luaja si sulmues I majtë dhe për hirtë vërtetës kam edhe një kujtim të jashtëzakonshëm nga kjo periudhë, kam shënuar në kampionatin e klasave sportive që zhvillohej rregullisht, në finalen e zhvilluar, finalen e parë zhvilluar në Fier, kemi fituar 2-0, kam shënuar golin e parë, ndërsa në finalen e dytë kemi barazuar 1-1 në fushën ku është sot kompleksi tropikal, ku stërvitet Skënderbeu, dhe fituam kampionatin e klasave sportive në nivel kombëtar. Peng që s'u bëre futbollist I madh si Gjajiç? Sigurisht peng, por ana ime ekonomike, ose fëmi shumë hadhe shumë, si që thonte nëna ime e ndjerë, më detyruan që të mos isha shumë I vëmendshëm karshi hapave tjerë të shkollës, por të punoja dhe të punoja shumë. Mëtej? Mëtej unë jam shkolla e mesme, kur unë kam mbaruar shkollën e mesme, gjimnazin me darë shtylla shumë I famshëm në Kavaj, sot quhet Aleksandër Mojsiu, stazhi ka qenë me detyrim dhe kur kam mbaruar gjimnazin, kam kryer në NB Frutore të Kavajës 3 vite, por duke patur pasion artin e dizenjos, unë kam punuar për fatin e mirë jo në brigadë, në prodhim, por kam punuar si dizinjator dhe zoti e desh që pranë familjes time, ka qenë edhe familja e ish drejtoreshës së fermës dhe nëna ime I shkoi vetëm një herë në shtëpi. Zonja Nagjie, I tha, djali im ka ardhur të punoj atje. Ke mundësi se kam patur një shëndet brisht, jo dhe aq të fort, a ke mundësi me qenë se është dizinjator të rregullosh? Vërtet zanati im në atë kohë nuk ishte në organik,
por brenda një konturi që e zgjidhi shumë mirë drejtoria e atëhershme, unë punova si dizinjator dhe kjo përvojë pune sigurisht më ka vlerësuar shumë, sepse gjithë hapat e mëtejshëm u qarkullonin brenda këtij zanati, pas të cilit sigurisht unë duke punuar më pas në ndërmarrjen tregtare të artikujve të ndryshëm kavaj në atë anë, dhe kisha filluar njëkohësisht edhe angazhimet në gazetari dhe në komentin sportiv, unë u bëra një dizinjator me emër, kam punuar me dy burra jashtëzakonisht profesionist, i pari Gjorgji Sotja, një mjeshtër në një zhanër special, super special për Shqipërinë, se zotronte dhe teknikën e pikturave në porcelan, që ishte specializuar në Kinë dhe në Bashkimin Sovjetik. Ndërsa ustaj tjetër ishte Robaqepës, por ishte idhulli i futbollit kavajas. Ky quhet Dimitër Dimroçi, vërtet një futbollist klasi, kalibri, duke patur lokalin bashkë, nga këto dy burra vërtet ka mësuar shumë. Shumë vite mësues në Lus, e më pas edhe drejtori stadiumit të rënuar, po e quaj unë të Besës. Në Luç kam punuar fal një aktiviteti sportiv ku kishin ardhur nga gjithë Ballkani, ndoshta edhe nga Evropa, dhe ish mësuesja ime e letërsisë, më pyet në një moment pushimit të aktivitetit, më thot, ku jeni tani? Sapo ishte mbyllur në fakt ndërmarrja tregtare që ishte privatizuar dhe i thash, për momentin ndodhem pa punë. A ke dëshirë të fillosh në arsim, më thot mu? Unë i dhash një përgjigje diplomatike, ta bisedoj me nënën, sepse vetëm unë e nëna ishim në shtëpi, për arsye se vllai punonte në metalurgji dhe e vërteta për të marrë një leje duhet të shkoja në Elbasan, gjë që nuk ndodhi, i them nënës dhe ajo më jep një përgjigje po kaq shumë diplomatike. Këtë punë do ta bëni ju birë dhe në qoftë se ja del, ta vazhdosh. Dhe unë nuk e zgjata, më njëherë kam shkuar, fillimisht në shkollën 8 vjeçare të Gërmejt, më pas në shkollën 8 vjeçare Luzi i Madh, dhe për shkak edhe të impenjimeve shumë serioze në punë si mësues, drejtuesit e atëhershëm të arsimit në Kavaj më thanë, Fatmir, ju do të postoheni në një shkollë të mesme për arsye se kontributet tuaja vlejnë më shumë në një shkollë të niveli më të lartë, dhe kështu është historia e kalimit tim nga Luzi i Madh në Luzin e Vogël. Më pas drejtori i stadiumit. Unë kam kaluar si drejtor, ndoshta nuk quhet, quhet si përgjegjës sektori, sepse drejtoria ishte më e madhe dhe kishte edhe aksesorë të tjerë, por sfida ime ishte vërtet një. Stadiumi ishte i rënuar, siç është edhe sot, por unë kam një merit, kolektivi ishte i vogël, por kemi mbajtur në mënyrë perfekte, të paktën derisa kam qenë unë në atë detyrë, fusha ka patur një gjendje fantastike, sepse sfida ime ishte kjo. Futbolli luhet në fushë. Dhe për të luajtur një futboll i mirë duhet një fushë mirë. Dhe bashkë me punëtorinë, sfida jonë, paktën deri në periudhën sa unë kam punuar atje, ka qenë vërtet e realizuar më së miri. Për shumë vite Kavaja mbeti bastion i PD-s, ashtu si dhe Shkodra. Sot ka ndryshuar për mirë. I vetmi gjë i vjetër në Kavaj është stadiumi. Katër mund të ndryshojnë. U tha dhe madje janë dy projekte, një projekt i bërë nga një italian që merret mirëfilltazi me këtë zanat, dhe një projekt i bërë nga djali i Mumtaz Dhramit, piktorit dhe skulptorit fantastik që ka Shqipëria. Mirë po, fati i keq e desh që zhvillimet politike në Kavaj ishin me një intensitet që e sfumuan edhe atë dëshirë të madhe që kishte jo vetëm tifozoria, jo vetëm qytetarët që e duan shumë futbollin, por edhe vetë politika. Por ja që dhe politika harroi një premtim të saj, të cilin edhe sot nuk e ka bërë akoma realitet. Do bëhet, besëm? Unë shpresoj se do të bëhet. Kalojmë te kolegët. Vërtet është, dy nga këta kolegë që janë në foto kanë vdekur, bëhet fjalë për kryetifozin Manolën e futbollit Kavajës të shqiptar Kasem Hyka, që është ndarë nga jeta në qershorin e vitit 2018, dhe një koleg tjetër që Mal Sara, edhe ai një koleg që është marrë në fakt më shumë se sa me sportin, është marrë me poezit, me krijimet e ndryshme, libra, me prozë, por më vjen keq që na mungojnë dy nga kolegët që janë në këtë foto, jam sigurisht miqtë e mi të tjerë, ku Josif Doja, unë e konsideroj dhe si mik të vjetër që e kam, e quaj kadaren e letrave Shqipe të Kavajës. Dhe vërteta është që Josif Doja e ka përmbushur këtë mision, ndërsa foto është dhe një koleg tjetër i yni që ka qenë bashkëpunëtor në gjitha sfidat tona të përbashkëta.
dhe këtu jemi në qendrën e Kavajës me një aktivitet që ka filluar bujshëm, po jo si futbolli me ciklizmin. Ky është një aktivitet për ciklizmin, madje ka qenë një moment i rokadës bërë për Federatën e Ciklizmit dhe Kavaja diti t'i nderoj të dyja federatat. Bëm një aktivitet të shkëlqyer, një organizim po të tillë. Por karrierën tënde e ke pasur te Sport Express. Ashtu siç ka filluar sporti te Sporti Popullor, një gazete kajashme që sot çuditërisht është mbyllur dhe asnjë nuk proteston. Gazeta shtetërore kaloi te privati dhe ai e mbylli. Pothuajse edhe për Sport Expressin kjo po vazhdon, por ke pas një kolektiv të jashtëzakonshëm. Kjo foto më ngjall shumë kujtime sepse jam nga njerëzit që konsiderohem edhe sot si themelues i gazetës Sport Express, së bashku me Fatmir Nerin që ka qenë kryeredaktor, Mikel Jankun që për fatin e keq vdit që para disa ditësh, dhe Gzim Nushin apo dhe gjithë kolegët e tjerë në përrethe. Kemi bërë një punë të shkëlqyer. Ajo gazetë unë kujtoj që në Kavaj arriti në ditë të shënave të dielave të shitej deri në 750 deri në 1000 kopje, ndërsa gjatë ditëve të javës 250-300 kopje, por ishte një rritje e tirazhit e cila justifikonte në mënyrën më të mirë propagandimin e zërit Kavajës në faqet e kësaj gazete. Në momentin që filloi konkurenca, gazeta kaloi cilësisht nga 2 herë në javë për ditë. Dhe kështu për ditë ishte edhe sporti, çuditërisht sot janë të mbyllura. Fati keq që në fillim sporti shqiptar dhe tani edhe vetë Sport Express janë mbyllur dhe unë këtë çmoj një krizë të madhe të gazetarisë sportive, sepse Shqipëria ka po aq aktivitete sportive sa që ka edhe gjithë vendet tjera që na rrethojnë, por më vjen vërtet habi që kanë ngelur vetëm me një gazetë dhe këtu unë do të quaja që janë shtakuar në mënyrën më të pavullnetshme energjitë e njerëzve të mediave sportive. Për hirtës së vërtetës, në shtypin tonë sportiv, para ca kohësh, gati gjysmat e faqeve ishin loto, që sot janë mbyllur. Ishin për futbolin, edhe sot janë për futbolin, dhe rësfumuar sportet e tjera. E quan dopsi këtë? Është sigurisht dopsi, por unë ndjehem mirë që lotot janë mbyllur, se në një farë mënyrë kanë ndikuar edhe tek xhepat e ekonomisë së vobek të shqiptarve, që ishin turur aq shumë mas këtij arti apo krijese, më thojza, hibride, që si shkon për shtat, do të thoja nivelit shqiptar. Familjet tona kanë nevojë për shumë harmoni dhe shumë punë, dhe ky aktivitet linte mazdore impenjime tjera më të vlefshme, më të rëndësishme. Gjithnjë i e vlerësuar nga dy drejtuesit e gazetës, Fatmir Neri dhe Mikel Janku. Po edhe ky është një moment kur tradicionalisht ne bënim mbrëmjet e fund vitit, që gazeta bënte një lloj bilanci dhe thuajse kam qenë çdo vit i vlerësuar dhe për këtë më vjen vërtet mirë sepse po them një rekord. Nëse gazeta dilte 345 apo 350 numra, unë realizoja një numër rekord artikujsh, 600 deri në 650 shkrimje në vit, mes të cilëve 10-ra për të mos thënë qindra speciale. Por si koleg kishe dhe Gjergjin e vogël që sot është në Radio Televizion Shqiptar. Ky është momenti për të folur pak për shumë sportet, sepse Gjergji, si gazetar, mbulon të shumë sportet dhe më vjen mirë që në kohën e kolegu tim, Gjergji Vyshkës, vërtet shumë sportet kishin jo vetëm vendin e vetë, por herë-herë merrnin edhe më shumë faqe dhe madje Vyshka e treste gjithë talentin e ti në këtë pikë. Sot ai ka pasur një aksident ka thyer dorën, do t'i urojmë shërim së shpejti. Ja kam uruar shërim të shpejtë se u njoha në rrjetet sociale dhe më erdhi sinqerisht keq. Ai ishte bashkëpunëtor i Star Plusit për lojrat me dorë. Këtu jam me kupën me Këtu jam me kupën e parë që Besa ka fituar në historinë e saj në vitin 2007 me drejtorin e shkollës, sepse kupën e quam në Luz dhe Bekir Qërumi e mbështeti idenë që të bënim një fest me kupën e Besës dhe kjo fest vërtet u realizua dhe ishte një fest shumë brestlenëse, shumë madhështore, sa vetë ajo e finales së fituar në stadium. Këtu je
në promovimin e librit të shkrimtarit Ramazan Ushi në Korik të Dymishit, ku në qëndër është profesor Muzafer Xhaxhiu. Më vjen mirë që kjo është trupa originale e krijuesve Kavajas. Dhe I vetmi që ka qenë krijues I një lloji të veçantë, kam qenë unë, sepse të gjithë tjerët ishin krijues të librave me poezi apo me prozë, ndërsa sportin e kam përfaqësuar vetëm dhe vazhdoj ta përfaqësoj vetëm unë në këtë zhanër. Me një nga legjendat e gjalla, dhe është fat I mirë që sot është I gjallë, me komentatorin, profesorin, mësuesin e popullit Ismet Bellova. Është fat që kam fokusuar një foto të tillë. Kemi mësuar shumë nga bilbili I radiofonisë sportive shqiptare Ismet Bellova dhe unë jam me fat që kam punuar dhe kam mësuar shumë nga talenti, nga zëri brillant I tij, nga përkushtimi I tij, nga digniteti madhështor me cilin ai e përmbushte profesionin. Këto janë vërtet vlera që na duhen shumë në punën tonë të përditshme. Nëse nuk do të dimë t'i çmojmë dhe respektojmë këto vlera, unë do të thoja që nuk do të ishim ku jemi dhe zanati ynë do të ishte shumëzuar shumë kohë më parë me zero. Nga një randeshe në tjetrën, realizuar nga Met Shqari, ishte risia më e madhe që ndodhte në Shqipëri, gjë që sot ka shkuar mbrapa. Sot ai është mjeshtër I madh. Me një seminar në Lezhë me komentatorë sportiv je me Bujar Qese. Përveç se jemi komshi të mirë, fëmijë të mirë, jemi koleg, po aq të mirë njëri me tjetrin me Bujarin, po unë me që folët për emisionin nga njëra ndeshje në tjetrën, unë do të them që tre janë ky emision nga themelimi deri sot ka funksionuar në tre këndësh, fal meritën së tre njerëzve, themeluesit dhe ideuesit Ahmet Qjarri, pasuesit ti Piro Rovina dhe sot zonja Serga Kruja. Këta janë tre njerëzit aktualisht që e kanë bajtur në këngë të emision që ka qenë dhe mbetet dritarja më e rëndësishme e komunikimit të informacioneve sportive. Ky do t'a quaja edhe sot përbën në shkollën më të mirë të gazetarisë së folur sportive shqiptare. Me Ahmet Qjarrin, çfarë ka qenë Ahmet Qjarri? Është po e njëjta foto në vitin 95 dhe më vjen mirë që Ahmet Qjarri ka qenë në fillimet e mia një nxitës, një mbështetës dhe një dashamirës për të më futur pikërisht në atë që quhet hullinë e profesionit. Dhe them se e kam justifikuar më së miri këtë dëshirë të tij sikundër edhe shumë shokëve dhe miqve të tjerë të profesionit ton, të nderuar. Thash është fat që Ismet Bellova jeton akoma, por nga njerë a I sot ngelet I arruar. Gjithnjë ka qënë babaxhan. Kjo është në 50 vjetorin tim, në një drek të organizuar në Kavaj, dhe për shkak edhe të moshës dhe kontributeve brillante që a I ka dhenë, fjalën e hapjes në atë drek e kam bajtur pikërisht profesor Ismet Bellova, bashkë me, si që duket aty në foto, është dhe Josif Doja, miku dhe kolegu im më I mirë që kam në Kavaj. Kavaja është binja gëzuar pa ceremoni zyrtare me Shkodrën. Dhe është rastësi që çmimi Andon Mazdreku ti e ke fituar me Gacmarku. Shkodra që në fillimet e mia, për hir të vërtetës, unë kam mësuar edhe këtu artin e moderimit të prezantimit të formacioneve para ndeshjes, që dikur këtu në Shkodër në fillimet e mia rreth viteve 80 e bënte një njeri shumë I mirë, nuk ja kujtoj tani emrin, duhet të ketë qenë në atë kohë rreth 70 e kusur viteve, me sa di ai nuk jeton më, por kam mësuar shumë nga ai njeri. Përveç se këtu në Shkodër, nëse do të bësh një gazetar me emër në sport, duhet ta njohësh mirë edhe Shkodrën, sepse Shkodra ka meritën që ka kultivuar ndjeshëm artin e gazetarisë sportive për arsye të emrave të rëndësishëm që kanë nxjerrë mikrofoni sportiv Ymer Strniqi, komentator, gazetar dhe statistikian, Namik Mehmeti, një gazetar po kaq brillant, pa harruar të madhin edhe pse jeton në Tiranë, Besnik Dizdarin, Ismet Bellovën që thuhet se është me origjinë nga këtu, dhe shumë kolegun ton Gacmarku që fotoja e tregon I kemë marrë çmimin Anton Mazreku bashkë, sepse emri I Anton Mazrekut me origjinë nga Shkodra na ka krijuar atë ndjesi që puna jonë në mikrofonin sportiv të justifikoj edhe emrin e paraardhësit ton ose ideusit të kësaj platforme që ka sot sportin në radio që quhet nga njëra ndeshje në tjetërën. Me dy kolegë të tjerë, përveç Qjarrit, është Grillo dhe Metasani.
aty janë vërtet kolegët e mi, miqtë e mi në momentin që un kam marrë çmimin Anton Masareku dhe më vjen mirë që kam bërë një foto historike edhe me këta kolegë sepse kemi ecur bashk, kemi qenë bashkërendës të hapësirave sportive duke ndihmuar në propagandimin e zellshëm të gjitha ngjarjeve me kulturë dhe me profesionalizëm. Çdo emision, çdo aktivitet do të ketë faturën financiare. Çmimi Anton Masareku, I ideuar nga Besnik Dizdari, gjithnjë ka qenë nën vëzhgimin e Pedrolos. Pedrolo është një mik, një profesion kompaninë e famshme të pompave Pedrolo në Veronat Italisë dhe mua më vjen mirë që çmimin e ka marrë nga duart e tij dhe nga duart e zonjës doktoresh Adelina Masareku, vajzës kolegu ton Anton Masareku, si kurse në atë moment është fokusuar Besnik Dizdari, njeriu I cili përtej se dashuron shumë gazetarinë sportive, dashuron mënyrën më fantastike statistikën sportive të cilës unë jam futur me zell që në familjen time. Njëkohësisht, ke marrë çmim edhe nga qyteti yt. Po, ky është momenti kur bashkia e qytetit Kavajës më ka nderuar me një çmim mirënjohje për kontributin e dhënë në shumë vite në gazetarinë dhe komentin sportiv. Dhe unë I falenderoj të gjithë ata që vërtet e panë të arsyeshme që të çmonin kontributet sportive sepse në fakt në Kavajë vlerësohen shumë gjëra të tjera dhe sporti ka qenë gjimoni I fundit në radhë. Por të paktën atëm pas dite, sporti zuri një vend të rëndësishëm dhe në kinema mbaj mend që kanë qenë njerëzit më intelektual të Kavajës, njerëzit që e duan sportin dhe I kujtoj si tani kanë folur me shumë dashuri dhe respekt edhe për punën time. Dhe me Pedrolën e lidhi ky njeri që sot është Zoti Paloka, vërtet ndjej keqardhje që ai është ndarë nga jeta, po për mua ka qenë një mik, ndërmiqt e veçantë, njëri që I vlerëson të shumë angazhimet e njerëzve që merreshin me botimet e librave sportiv, dhe momenti që unë kam marrë çmimin, lidhet edhe me librin e dytë sportiv që unë kam bërë, Historia e futbollit shqiptar për tri, një libër për cilin kam investuar, mos ju duket kërkuj çudi, plot 16 vite që të dilte ai botim special me cilin unë nderova me çmimin Anton Masareku. Me zonjën Masareku, që sot është në pension, një doktoresh të jashtëzakonshme, që ka bërë një libër vetë, jo për të shqitur, për të atin, Anton Masareku. Unë them se ajo e ka vonuar shumë të libër, duhet kishte dalë më shpejt. Zonja Masareku përfaqëson vlerat më të mira të babait saj, të familjes saj, dhe unë ndjehem krenar dhe zota haroj kur ditën që ajo më ka dhënë çmimin që mban emrin e babait saj të dashur, që është ai që quhet për ne njerëzit e sportit, udhërrëfyesi i gazetarisë dhe komentit sportiv. Ne kemi kontaktuar me të, kemi marrë një premtim dhe për herë të parë shumë gjëra që ne nuk I dim, që ty do të shërben si statistikian, ajo do t'i thot në këtë studio të rrëfimit për të atin. Por shikoj shumë emocione, në fakt je tipi emocionuar si tip. Emocionet këtu janë Zoti Pedrolo dhe bashkëpunëtor të ti në momentin që ka marrë çmimin, ka folur në gjuhën e ti në italisht, unë faktikisht e kam kuptuar çfarë ai ka thënë, por e vërteta është që duke qenë se unë isha në mes të njerëzve që u çmuan, doja t'i hapja kohë dhe rrugë edhe kolegëve tjerë dhe ndaj nuk ju përgjigja duke folur në atë moment që ai më falenderoi dhe më përshëndeti për gjithë kontributet e dhëna. Ky ishte një çmim kapitalist që u shoqërua dhe me një zarf. E vërtet. Ky zarf kishte në atë kohë 1 milion lireta dhe duke qenë se unë e thash dhe më parë në familje ne punojmë me një plan emergjensash, me njëherë ky fond duvu në dispozicion të familjes dhe di që diçka një nga pajisjet e rëndësishme që I duan familjes, që nuk e kishim, ne me njëherë e këthujem në një produkt konkret në ndim të interesave tona të familjes. Dhe them se kam bërë në atë kohë zgjidhjen më të mirë. Zanati im nuk mund të justifikohet pa kontributet e mëdha familjare, sepse unë I kam shërbyer dhe familja më shërben po ka shumë. Dhe një mik I yti, që është bërë dhe miku im, tha atë ditë në familje në Efica, tha rof Pedrolo, rof Besnik Dizdari, sepse rrugullua pak
ekonomia e shtëpisë. Patjetër, ndoshta nuk jemi shprehur me parola rroft, por u kemi shprehur një mirënjohje të sinqert. Dhe e vërteta është që qoftë Zoti Paloka, Tonin Paloka, qoftë Zoti Besnik Gizdari, i madhi i kompanisë Silvano Pedrolo, në koktejlin e organizuar me njëherë pas shmimit, me thanë me shaka, siguron mirë zarfin, dhe bashkë me kolegët e tjera, me qjari Besnik Gizdari, e vërteta është që, duke qenë se atë ditë, natyrisht, kam qenë i shoqëruar me baban e Bekim Kulit, një mik shumë i shtrejt i imi, Zoti Rifat Kuli, edhe ai u përkujdes në mënyrë të veçantë që të ruhej dhe të çmohej shumë edhe vlera financiare e atij zarfi. Çfarë ka qenë Besa në vështrimin tënd në vite? Besa është një familje e dytë për mua. Mos i duket askujt çudi, unë jam ky që jam sot në aktivizimet, azhonimet, impenjimet e mia sportive, falë emrit të madh që ka Besa e Kavajës. Dhe unë i kam shërbyer shumë atij klubi, që në familjen time, dhe më vjen mirë që kolegët e mi, paraardhësit e mi, Fejzulla Dollia, Ibrahimu Valiu, profesor Remzi Kariqi, që ky i fundit nuk jeton më, më kanë konsideruar në vendin, sepse vetëm një gabim ka patur Kavaja për transmitimet sportive. Sa po më shifshin mua në atë vend, më thonin, tribuna Stampa, ke vendin në tribunën që nuk lëviz. Dhe vërtet, unë jam nga dita e fillimit, deri sot që flasim, unë nuk kam lëvizur më nga ajo tribunë. Është ideja që Besa ka luajtur shumë me topin, cicmic, dhe në bas shumë vitesh më thanë që Barcelona ka kopjuar Besën e Kavajës. Unë nuk them që Barcelona se do duket një këthim prapa në kohë, por Besa kishte futur e para nga klubet qiptare modelin perendimor, sepse pati fatin e mirë që erdi me njëherë sa pëmbyllu studimet në Hungari, një specialist i mirëfill si Skënder Dedja. Dhe produkti i Hungarisë madhe të viteve 60-70, ku kishte studuar dhe Skënder Dedja, unë materializua me një produkt konkret të zhvillimit futbolit brenda disa parimeve që në Shqipërinë atë kohë nuk njëheshin. Po e them si që thonin brazilianët, skema W 4-2-4, apo kjo ka qenë në fakt që bënte Kavaja, sepse kishte lojtarë shumë të mirë në vijën e sulmit, dhe Besa luante 4-2-4-in e famshëm, ku mes fushorët ishin në regjizorë, dhe lojën e vërtet e bëjshin mbrojtësit dhe sulmuesit. Me të dëgjuar e kam që një ditë në media doli që Besa ishte kampion e botës. Kampione e botës nuk ishte, po pati fatin që në një fazë përgatitore që Besa zhvillonte në Rumani, atje ishte edhe kombëtarja e madhe e Brazilit. Në hotel që ishin afër njëri tjetrit, një nga miqtë brazilian i drejtohet Kavajzë dhe i thotë, çdo stërvitje vlen shumë pak se një ndeshje, jemi që jemi bashkë e luajmë një ndeshje. Dhe kështu është historia që Besa ka patur fatin të luaj një herë dhe vetëm një herë, deri mësot, karshi yjeve të mdhejt futbolit brazilian. Por Besa ka djemë të vetë në vite, sot është, nuk themi mjeruar, por është e rilindur, jo deri në rilindje, kur disa për tyre i kanë dhënë emrin qytetit, emrin Shqipërisë, si që është djalosh i Kavajas Lile. Keni plotësisht të drejtë, nga më i pari i historisë në kombëtare, që populli sportdashës Kavajës së Shqiptare ka quajtur me nofkën Tarzani, bëhet fjalë për Qamil Telitin, herojnë e Ballkanjadës, që i dha Shqipërisë titullin kampion të Ballkanit, me golin e tij fantastik. Dy nga brezi i fundit janë Andi Lila, si që pan dhe foton, dhe Sokol Qikaleshi. Më vjen mirë se Andi Lilën edhe në rrugë familjare e kemi një nga njerëzit e afërm të familjes tonë, dhe them që është një produkt i punës së madhe, ndoshta Andi Lila nuk dalon për talentin e madhë, po dalon për punën e madhe të jashtëzakonshme të bërë për mbritjen të ky nivel që ka treguar bukur në gjitha skuadrat ku ka luajtur në Shqipëri, Besa dhe Tirana, dhe në jashtë Shqipërisë në klubet e Selanikut, Aris dhe sot tek Pazjanina. Por mbi gjitha tek kombëtarja e Shqipërisë,
ku po shkon drejt rekordeve, sepse ka luajtur 17 ndeshje dhe të luash e mbash veshur 17 herë fanelën e kombëtare të Shqipërisë, ku rekordmen është Rudi Vata, unë Lorik Cana, unë mendoj që vërtet Andi Lila hyn tek personazhet e mëdhej të futbollit Kavajës dhe të kombëtares së Shqipërisë. Thuhet që armiku më i madh i shqiptarëve është shqiptari. Kështu ka ndodhur edhe me Lilën, kur ka qenë kapiteni i Shpresës me shumë dinjitet, u përfol, u përgojua për një ngjarje që ndodhi jashtë Shqipërisë, por ti si mik e ke mbrojtur atëherë dhe mbron dhe sot? Sigurisht e kam mbrojtur në të dyja ngjarjet, edhe në ngjarjen e atëhershme që ju thoni, por edhe në ngjarjen që ndodhi me kombëtaren e Serbisë, ku më një herë sapo ngjarja nisi të marr atë përcaktimin e detajeve ku u çmua botërisht që Shqipëria ishte, nuk ishte fajtore. Unë propozova Bashkisë Kavajës që Andi Lila të nderoj me çmimin qytetar nderi dhe fati e deshi që të gjithë drejtuesit një zëri përkrahën identime dhe Andi Lila sot që flasim mban titullin e lartë qytetar nderi i Kavajës që unë mendoj se e meriton plotësisht. Sot Besa ka talente? Ka shumë talente, sepse Kavaja është një fabrikë e madhe talentesh ku në këtë pikë nuk do të ketë kur shterim e quaj si gjë vërtet brillante, sepse këtu në Shkodër ku jam sot dhe në Kavaj janë akademitë më naturale, më bio do t'i quaja, të talenteve të futbollit që i kanë shërbyer jo vetëm qyteteve ku jemi, Shkodrës dhe Kavajës, po i kanë shërbyer shumë, po ka shumë edhe kombëtarës Shqipërisë dhe gjithë ekipeve tjera të niveleve U21, U19, U17, U15 e kështu me radhë. Puna e radiokronistit është e shenjtë. Nuk zëvendësohet me asgjë në botë, as me shkrimin në gazetë, as me ekranin e televizionit. Kjo ka bërë që të takosh shumë personazhe. Një prej tyre është këtu që sot është trajneri i Vllaznisë. Unë ndjehem mirë që kam bërë një foto me Hasan Likën, është momenti që ai drejtonte Teutën e Durrësit dhe ka qenë momenti që Teuta u shpall fituese Kupës Shqipërisë në Tiranë, sepse unë krahas rolit të komentatorit sportiv, unë shumë vite kam punuar edhe si moderator nga Federata Shqiptare e Futbollit në pistën e stadiumit, duke përcjell atmosferën live të transmitimit të emocioneve, të statistikave, të historikut të ndryshëm që i lidhte skuadrat që do ndeshëshin, dhe më vjen mirë që në një nga momentet kam qenë duke intervistuar fituesin më të ri të atij momentit Kupës Shqipërisë Hasan Likën. Ndjehem shumë mirë që edhe këtu në Shkodër, vitin e kaluar në Gjirokastër, tek Partizani ku është familja e tij e madhe, ku është arritur dhe ka dhënë shumë kontribute, Hasan Lika mbetet një profesionist i shkëlqyer. Dhe mua më vjen mirë që kam fokusuar në kujtimet e mia, në një nga fotot e mia, foto me një profesionist kalibri si që unë e çmoj Hasan Likën. Me dy lebër. Kam patur fatin të fokusohem shpesh me foto me lojtarë dhe emra të rëndësishëm dhe këtë mundësi ma ka dhënë anketa e Sport Express, sepse janë dy fitues të anketës së Sport Expressit, aktivitet të cilin unë ekskluzivisht e drejtoja vetë si një nga njerëzit që punoja dhe kam punuar shumë në atë gazetë. Në stadiumin Besa, për para një ndeshje, ju jeni duke zhvilluar ceremoni kur aty shikoj dhe një nga njerëzit që ka dhënë kaq shumë për Vllaznin, Armir Grimën. Është një gjë vërtet fantastike, ka qenë dhënja një çmimi që e ka patur ekskluzivitet Shoqata Sporti na bashkon me gazetarin e njohur Gzim Nushi, dhe kur kjo ceremoni u bën Kavaj, Gëzimi ma delegoi që pjesën e dorëzimit të asaj kupe ta moderoja pikërisht unë, dhe ndjehem krenar që në atë që unë e quaj familje dytë, stadiumin Besa të Kavajës, kam asistuar në një ceremoni si ajo. Pse ndodh ka njëherë në Shqipëri bëhet zhurmë çado që të ndodhi për një emër të sportit dhe të kulturës shqiptare, siç është rasti i Grimës, nga njëherë bëhet zhurmëra kaq e madhe sa Shakespeare ka thënë shumë zhurmë për asgjë. Armir Grima për fatin është një portier madhështor do ta quaja, për unë njoh dy portier në Shkodër që janë vërtet brillant. Brezi diçka më larg Paulin Doja i famshëm, dhe për brezin e tanishëm unë them që askush nuk e ka arritur atë që ka arritur Armir Grima.
E çmoi vërtet talentin e tij. Me një emër legend, është fjalë e pakët, por me njëri që i provoi të gjitha. Që provoi të luajë me shkëndin e lajzërit që këto ditë u nda nga jeta. Që u bë deri në instancat më të larta të qeverisë Bajazitit. Dashnor Bajaziti është pa diskutim një nga yjet e futbollit kavajës të shqiptar. Dhe më vjen mirë që me kupën e dytë Shqipërisë që fitoi Besa në vitin 2010, në ceremoninë në darkën e fitores kupës, kemi bërë këtë foto bashkë që e quaj një foto për të mbajtur në mënyrë të patjetërsueshme në kornizë dhe vetëm në kornizë. Më rrëfe pak me kolegun ton Shkodrani që transmeton në Korç, që i biri është bërë këngëtar, me Fatmir Mnerin, coincidence që ti ver, Fatmiri ver, ai uj? Unë e çmoj këtë foto, sepse nga rrethet... Tonin Froku. Tonin Froku është Shkodran, por që është naturalizuar tashmë si korçar. Pak rëndësi ka çfarë kemi pirë, por ajo që nga bashkonte ishin zemrat, ishte profesioni. Dhe në këtë trekëndësh të rrethëve, unë mendoj se Kavaja dhe Korça kanë luajtur për Mnerin, një rol vërtet të jashtëzakonshëm në Sport Express. Në Kavaj. Këtu janë dy nga miqtë e mi vërtet të shkëlqyer në Kavaj, shoku dhe miku im i fëmirisë, që nga klasa e parë Ilir Berati, që ka punuar shumë vite në strukturat e futbollit në Kavaj, dhe Ylli Teliti, një nga specialistët e ri, nipi i Qamil Telitit famshëm, një mik po kaq i rëndësishëm i imi. Të dy për fatin e mirë kanë qenë drejtues si sekretar klubit të futbollit në Kavaj dhe me mua kanë patur marrëdhënie të shkëlqyera siç i kanë edhe sot, ndaj dhe e quaj vërtet dhe atë foto, vërtet për të mos u humbur kurrë në memorien e angazhimeve dhe kontributeve tona të përbashkëta. Përveç Berantit nuk mund të mungonte edhe me Armando Dukën, njeriu më i plot fuqishëm në Federatën Shqiptare të Futbollit. Me Dukën kam një miqësi të vjetër dhe më vjen mirë që me shokun e fëmirisë Ilirian Beratin kemi fokusuar në një nga mbrëmjet e federatës edhe një foto me presidentin e FSHF-s që vërtet ka ardhur dhe e ka quar futbollin shqiptar në nivele shumë më të larta nga vitet e mëparshme për shkak të mënyrave të menaxhimit dhe administrimit plot pushtet do ta quaja dhe plot reputacion të bashkafrimit të futbollit shqiptar dhe me politikat që ndjek sot FIFA dhe UEFA. Je në tavolinën VIP ku është presidenti Bishdili, ju një sportist i vjetër i Kavajës me një që sot është në antar i komitetit ekzekutiv për Bishdilin. Është presidenti Bishdili që ka qenë në atë aktivitet bërë në kineman e qytetit. Djatë tasti është Alush Merhori, një nga familjet më të mëdha që i ka dhënë futbollit Kavajës dhe Shqiptar, yje të vërtet futbolli nga Nimet Merhori, djali i tij dhe Ylli Merhori, nipat e tij Danieli dhe Arbri, vllai i tij Sadik Merhori, po kështu edhe djemtë e xhaxhajve të tij. Merhorët janë një skuadër e madhe e futbollit në Kavaj dhe në Shqipëri dhe unë e çmoj shumë këtë gjë. Ndërsa Majtas është ulur antari i komitetit ekzekutiv, që këto mandate i ka fituar nga vendindja e tij nga Kavaja, Abdyl Kuriu, sot pedagog në Universitetin e Sporteve. Janë njerëz që atë ditë në atë pasdite në kineman e Kavajës kanë thënë shumë çka edhe për mua dhe unë i çmoj vërtet edhe kontributin ose fjalën e tyre të ëmbël. Por më i madhi, i më të mëdhenjve është Kavajësi Altin Rakli. Më vjen mirë që me Altinin, madje para nesh, është dhe djali im, i ndrit Efica, dhe kemi fokusuar këtë foto, pikërisht në vitet kur Altin Rakli shkëlqente në futbollin Gjerman dhe në futbollin Shqiptar me kontaret. Ndaj dhe ajo foto mbetet në kufin e legendës, do t'a quaja, sepse për Kavajën dhe për Shqiprin, Altin Rakli është një legendë gjallë. Kishe një plan për të bërë një libër e ke përfunduar? Patëm një plan, po unë nuk e di ku ngatëruan punët, ma dje e qmoj se aji që ka gabuar më shumë në këtë plan, është vetë Rakli, sepse kishim komunikuar që parathënjen e librit do të bënte i madhi i futbolit Gjerman dhe botëror, Franz Beckenbauer. Dhe më vjen keqë që nuk u realizuar libri, sepse e kishim marë okej në Beckenbauerit, nuk morëm disa okej të tjerë dvogla që ndodheshin këtu brëndanesh, dhe është ajo që ju thatë më parë, ndë njëherë shqiptarët nga të rënë vetë shqiptarët. Por Beckenbauer është gjallë, Rakli është gjallë, Fatmir Efica është gjallë, libri është dërshkrim dhe prejtë botohet.
Uroj që të kjo ide e kahershme të dalë në dritani përsëri dhe unë jam gati të investoj shumë nga profesioni im në këtë pikë. Me pirë Rrëfimin. Kënaqësi që ju kam në këtë foto, po që ju kam dhe përballë. Kam mësuar shumë nga ju dhe e çmoj shumë bashkëpunimin ton në të mirë të propagandimit me zell, me pasion dhe me shumë dashuri të gjitha eventeve sportive. Të punës sonë përbashkët, sepse nga njerëz, nga figura që i kanë dhënë jetën e tyre futbollit, ke se çfarë të mësosh. Një i tillë për mua keni qenë dhe ju, zoti Piro. Doni më për Belulin? Jo, absolutisht nuk e çmoj kështu. Faleminderit, edhe kjo foto është me dy nipat e mi, me djalin e madh të vllajt Beqirit që mban edhe emrin e babait, Osmanin, dhe me djalin, me nipin e vogël Enisin. Këta jetojnë tani prej 20 vitesh në Venecia të Italisë dhe unë kam kënaqësinë që një nga kryeveprat botërore të turizmit, për shkak edhe të jetesës që bënin vlla atje, unë ta vizitoj thuajse çdo vit, duke shkuar natyrisht tek im vlla, tek nipat e mi, por sigurisht nuk kam munguar të jem edhe në ato eventet bukura që zhvillohen në këtë kryeqendër botërore të turizmit dhe jam kënaqur shumë. Në mes të kavajës, unë mësova se është Baku, lokali që vinë veteranë të rinj dhe të reja. Këtu është një moment pak më shumë se familjar, kur ju i keni dorëzuar. Është 40 vjetori i nipit tim që ka luajtur edhe me Egnatian, me Besën, me Horizontin e Synejt dhe ka qenë pikërisht, unë kam shumë nipër dhe mbesa, po Baku për mua mbetet një ndër nipqet e mi më të mirë, më të dashur për arsye se ai deri në 8 vjeç është rritur në familjen tonë dhe unë si më i vogli i familjes kam dhënë shumë kontribute në mirëritjen e tij duke i shërbyer në femirin, ndërsa ai tani vërtet me nivelin që ka arritur tregon dhe manifeston të respekt për dajën e tij në nivele po kaq larta. Jo vetëm për dajën, por edhe për gjithë miqtë e dajës që vinë kudo nga gjithë Shqipëria, lokali i tij është bërë, do të thoja, një vatër e dashur për të gjithë ne. Ku të dielën dhe të enjten rubrika sportive Rrëfimi, shumë kavajës e shikojnë te ky lokal Star Plusin, për vetë faktin që transmetohet drejt për drejt dhe në kanalin 66 në digital satelit. Edhe në stadium, në shkallët e stadiumit, nuk mungon nipi. Sigurisht nuk mungon. Unë në fakt kam patur meritën që kur ata ishin të vegjël, nipat e mi i merrja shpesh në stadium dhe fotoja e tregon vetë që duke qenë pranë meje, ai gjithmonë ftesat e mia për të qenë bashkë me mua në stadiumet ku unë kam komentuar, ai të ishte gjithmonë më shumë se nipçe, por një mik dhe një shok i vërtet për mua. E dua shumë. Dhe mbyllim bisedën e parë të Rrëfimit me këtë tavolin tepër të thjesht, ku përveç studios jo shumë moderne të transmitimit, ju keni transmituar edhe në tavolina në ambjente pothuajse natyrale. Kjo është fusha e golemit. Golemi disa vite ka luajtur në kategorinë e tretë dhe kur u fut në këtë kategori, bëm një organizim të bukur të një ndeshje dhe ajo foto tregon që futbolli i madh nuk zhvillohet vetëm nga skuadrat e mëdha. Futbollin e madh e ndërrojnë e aspirojnë edhe vendet vogla, qytetat vogla, një për cilave është Golemi, me të veçantën se është kryeqendër e turizmit për mrekullinë që i ka falur natyra, për detin, për pishat, për rërën, për ajrin e pastër dhe tani së fundmi Golemi kërkon të jetë një zë edhe në futboll. Ajo foto e tregon pikërisht këtë. Unë jam Ndërçim Kashami, jam aktualisht trajner i papunë, sidoqoftë përmbaj licencën pro të UEFA-s, kam drejtuar ekipet si Luzi, flas për ekipet e triturve, Luzi 2008, madje edhe në fitoren e famshme ndaj Tiranës, Besën e Kavajës për pak kohë, Apolonin e Firit gati një sezon plot, edhe për pak kohë Beslidhin e Lezhës. Në kjo është kurtimisht jeta ime si trajner. Ndërkohë që kam edhe një paralele që është jeta e mësuesit. Ka një dhe sa vite që punoj në arsimin shqiptar në shkollët e mesme dhe mendoj se të dyja punët i kam dyzuar mirë në profilin tim. Në jetën private kam shumë miq, ndërtata është dhe Fatmir Efica. Ka një histori reference shumë e hershme, nga vitet 81. Unë kam qenë fëmijë dhe isha pjestar e ekipit të moshave të Besës. Ndërkohë që Fatmirin bë përshtypje ka pasur një nga ato regjistruesit e vjetra
karakteristikët asaj kohe që regjistronin radiokronistët për apo gazetarët e asaj kohe. Dhe në Avdhin, në murin e sportit të vjetër, pra të fushës së vjetër, po transmetonte ndesh të kampionatit lokal. Sigurisht e iniciuar dhe nga qenia futbollisti i moshave, i afrohëm me edhe me kureshtje. Dhe më duke tipik imitimi i të mallit Ismet Bellova, sepse fëmijëria ime pra aty ka referencat në radio me pikërisht me Ismet Bellovën, me këtë njerëz kaq të pamshëm, gigant. Dhe në kureshtë e një fëmije më shtyllë pra që t'i afrohëm Fatmir Eficën. Aty e kam njohur për herë të parë Fatmir Eficën si njeri. Ishte i ri në të kohë, mund të ketë qenë diku nga mosha 20 vjeçare, që përbën të rrisin në qytetin tonë, sepse në këtë moshë, në periudën e kaluar, tritë e ka vajë, sëse kam pasë shumë iniciativë gazetareske, ndërto që mund të mërohet pikërisht me emrin pionier, pikërisht Efica. Diksioni ti është i papar, unë kam pasur ndeshje që kam qenë edhe direkt në transmitim me të dhe e veçanta përveç diksionit dhe ritmit dhe gjatërisë që t'jep Fatmiri gjatë ndeshjes, është montazhi i aksioneve që bën. Montazhi i tillë që është tipik profesional, ndërkohë që nuk e humb dhe nuk e sfumon ritmin e ndeshjes i cili është shumë i domosdoshëm për dëgjuesin. Më ka çuditur kjo eksperiencë këtij, kemi një eksperiencë mjaft mirë edhe në televizionet lokale, me një shikueshmëri mjaft madhe. Madje për kuriozitet i them për dashurinë e djegën që kishte programi ynë evropianëve dhe botërorëve, ishte një orë që ishte pak orë bezdisme për teleshikuesit. Ishte ora 2 e mazditës në verë ku gjithkush do të pushoj, ndoshta erdhe ora nga plazhi, po edhe temperaturat janë të përshtatshme për pushim. Dhe si rrelloi moderimi i mirë që kishte Fatmiri dhe unë isha i ftuar i përhershëm. Ishte një emision të tetë të suksesshëm, pavarësisht se ishte në suazët e lokale, sepse i tillë është televizioni. Gjithsesi kemi qenë, mendoj, unitet perfekt për sa i përket fushës sportit. Është një mik shumë i mirë, nuk do as 30 sekonda që të më japi një përgjigje pozitive për diçka që unë i kërkoj. Gjithashtu edhe unë jam munduar që të jem, nuk kam nivelin e tij të korrektësisë, sepse i tillë shprehja e tij dhe karakteri i tij, ne jemi pak më liberal. Kjo pra është historia shkurtë me Eficën. Është tifoz i Pjesës apo i futbollit? Mendoj më shumë i futbollit, sepse në të paktën në komentet e Eficës apo në bisedat paraprake që bëjmë para ndeshje apo mbas ndeshje, bisedave miqësore, është qetësuar për të gjithë sistemin e futbollit. Ka njohuri për të gjithë lojtarët. E veçantë një eksperiencë më ka ndihmuar shumë tek merkato që bëhet tek lojtarët, sidomos tek lojtarët e Fierit. Dhe çuditësh se si kishte informacione aq të saktë dhe me lojtarë anonim, me minuta dhe me kohë sa kishte luajtur. Ky pra është rasti unikal i Eficës, që jam i nderuar që e kam ik. Ktu përfundojnë minutat e rrëfimit për bisedën e parë drejt për drejt në studion e Star Plusit. Të falenderoj. Faleminderit dhe nga ana juaj dhe unë e çmoj që ky bashkëpunimi ynë do të mbesh gjithmonë i tillë me një dashuri dhe respekt për punën e madhe që kemi bërë në vite. Kjo punë duhet i flasë sigurisht gjithçkaje edhe nga brezat e ri, sepse për hir të së vërtetës, shumë nga emrat e gazetarisë së vjetër akoma nuk njihen, ose edhe kur njihen, nuk zbërthehet, do të thoja, jeta dhe historia. Jeta e çdo kujt ka brenda detaje histori pa fund. Pa u njohur mirë ato, edhe çdo zanat tjetër nuk bën përpara. Ndaj e çmoj këtë rrëfim, sepse vlen për punën tonë përbashkët dhe për atë që kemi kontribuar vërtet shumë dhe duam të kontribuojmë deri sa Zoti ta ketë thënë që t'jemi me shpirt. Do vazhdojmë javën e ardhshme në bisedën e dytë të rrëfimit me komentatorin, statistikienin Fatmir Efica.